Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme do jetë një kek i shishëm me manafera dhe çokoladë. Nuk ka shumë përbërës dhe është e përshishëm dhe i përshtatshëm për fundjava. I shikojmë të gjitha procedurat rradh njëra mbas tjetrës. Do përdorim robotin, tu kam gjithë përbërësit. Shtojmë në robot dy vezë. Mund të përgatisim dhe me ras elektrik natyrisht, por koha e përzirjes do jetë më e gjatë. Shtojmë një gotë me sheqer, një bustin vanilje, një të kapur të gishtave me kryp dhe do të apërzim për 2-3 minuta. Do përdor gota 200 ml-she. Masa u shkumua, si e shikoni u shëndrua e bardhë. Shtojmë një gotë me qumësht, gjysmë gote me vaj ulliri, ose dhe vaj lule dielli. E përzim për 1 minutë. Tu kam miell kokosi, shtojmë një gotë me miell kokosi. Në këtë moment e largojmë robotin dhe do punoj me dorë. Do shtojmë 3 gota me miell. Do shtojmë mirë një gotë, do shtojmë një lukë kafeje me sodë buke, shtojmë dhe një gotë tjetër. Është mirë që mielli i përkek të sitet para se të përzihet. I bëjmë një përzierje. Sigurisht që përzierja duhet, spatula duhet mbajtur vetëm nga njëra anë që keku mos të bie nga volumi. Kemi shtuar 2 gota me miell, shtojmë dhe gotën e tretë. Shtojmë gjysmë gote. Shtojmë dhe pjesën e ngelur të mielli. Vazhdojmë t'i bëjmë një përzierje të mirë me spatullë. Do ta lëm pak prumin e plot, sepse do t'i jesh një tas me manafera dhe nuk dua të fundose manaferat, po të qëndroj në gjithë sipërfaqen e kekut. Këtu kam tavën, e kam lyer me vaj dhe pudrosur me miell. Hapi masën e prumit, do hapi një shtres. I shtojmë manaferat, do t'i vendosim të shpërndara. Kur i hapim në këtë mënyrë, manaferat nuk fundosen. Sigurisht ndikon edhe brumi, nuk është shumë i holl. Hapim dhe pjesën tjetër të brumit, natyrisht duam edhe copra çokolate. Sërish do vendosim manafera dhe çokoladë. Dhe keku është gati për të pjekur, do t'a pjekim për 40 minuta në 170 grad. Do i shikojmë edhe gjatë pjekjes që manaferat janë në gjithë sipërfaqen e kekut, nuk kanë shkuar në fund. Keku është pjekur, ngjyra është perfekte. Prova gjithmonë shkunja e dhëmbëve, dele pastër, e kthejmë në një pjatë, edhe ta konsumosh në këtë mënyrë është e përishishëm, por unë sipër do ta mbuloj me glazur ulleshtrydhe. Glazura bëhet, ky është produkt i gatshëm, por glazurën fare mirë mund ta bëni edhe vetë në shtëpi, duke i dhënë një val ulleshtrydhave me pak sheqer, i frullon me një luk çaj me nisështë dhe formohet kjo glazura. E presim për të parë dhe gjendjen e brendshme të kekut. Është e për i butë, është plot aromë. Si e shikoni, manaferat nuk kanë vajtur në fund të kekut, por janë shpërndar gjithandej. Është një kek i thjeshtë në përgatitje, plot me shije. Sigurisht edhe kostua nuk është e lartë. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.